të këshilloj që të bësh durim. Dhe nëse të jepet mundësia ta këshillosh, këshilloje që të jetë më i përmbajtur. Fjalet e ti të jenë më të buta, po ashtu të këshilloj që ta lusësh Zotin e gjithësisë, që ta udhëzoj atë, ta lusësh Zotin e gjithësisë, që t'i jap ati dashuri për ty dhe mshuri, dhe që fjalet e ti të jenë më të matura, më të buta, dhe të jenë plot dashuri. Ndërsa, një këshill për ty baba dhe për ty nën, kundrejt fëmijëve të tu. Vllai nderuar, motër e nderuar, le të jetë Muhamedi alayhi salam shembull për ne në edukimin e fëmijëve. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk përmendet se ka vënë dorë mbi fëmijët e tij. Nuk përmendet asnjëherë se e ka lënduar dikë prej fëmijëve të tij apo prej familjarëve të tij apo prej punojësve shërbëtorit të tij me fjalë. Enesi e përshkruan pra Muhamedin alayhis salam që puntori edhe gabon. Puntori edhe mund të bëj diçka që nuk duhet. Por Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk përmendet asnjëherë. Pra vetë Enesi tregon për shërbëtorin Muhamedit alayhis salam, nuk ka vendos Muhamedi alayhis salam dorë mbi të. Edhe pse ishte i vogël. Pra edukimi bëhet edhe me dashuri. Edukimi bëhet edhe me fjalë të mira. Dhe shembulli më i mirë është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. A ka mundësi që me fëmijën tënd ti të shoqërohesh ndonjëherë edhe si shok? Çfarë përmendet edhe sot? Pra përmendet ndodhia që tregon pra sahabiu i nderuar Abdullah ibn Abbas, Zoti qoftë i kënaqur prej tij, kur e mori Muhamedi alayhi salam e hipi mbi kafshën e tij dhe i tha: "O djalosh, unë të mësoj ty disa fjalë." Imagjinoje të shoqërohet me të profeti i Zotit. Kush jemi unë edhe ti? Pra Muhamedi alayhi salam, njeriu më i mirë, shoqërohej e merrte pra një fëmijë e shoqëronte dhe mësonte atë me fjalët më të bukura. O djalosh, unë të mësoj ty disa fjalë. Dhe vazhdon hadithi pra ruaj dispozitat e Zotit, të ruaj Allahu ty. Deri pra këshilla një pas një. Po ashtu përmendet që Muhamedi alayhis salam merrte një fëmijë për dore. Dhe shëtiste pra një vajzë e vogël, shëtiste me të Medinën. Pra i dërgumi Zotit, i pari i shtetit, thjeshtësi, fjalë ëmbël, fjalë butë, le të jetë Muhamedi alayhis salam shembulli jon në edukimin e fëmijëve.